U hodh për të shpëtuar qenin. Treni përplas një pushues në Durrës. Një aksident i rënd ka ndodhur pas ditën e sotme në Durrës dhe ngjarja ka ndodhur në zonën e plazhit ku një shtetas është përplasur nga treni. Burime pranë ngjarjes bëjnë me dije se treni ka përplasur një pushues pranë një ndalese hekurudhore. I plagosur është një shtetas shqiptar nga Kosova i cili është hedhur përpara trenit për të shpëtuar një qen që po qëndronte tek shinat. Mësohet se shtetasi në fjalë është në gjendje tepër të rëndë dhe është transportuar me urgjencë në spital.